Këshilli i Bashkisë së Shkodrës i ka hapur dritën jeshile marrëveshjes mes Bashkisë dhe Kooperacionit Zviceran DLDP-s për ndërtimin e zyrave me një ndalesë edhe në disa prej njësive administrative në Shkodër. Kjo marrëveshje vjen edhe në kuadër të informatizimit të shërbimeve publike për qytetarët, një nga prioritetet, ky edhe i kryetarës së Bashkisë Shkodër që në programin e saj elektoral. Do ta zgjerojmë të gjithë territorin e Shkodrës, që do thotë që pavarësisht ndodhin në Velipoj apo ndodhin në Thejt, çdo qytetar do të shërbehet si një qytetar i Bashkisë së Re të Shkodrës, duke bërë kështu edhe integrimin e plot të shërbimeve në kuadrin e një territori që funksionon si një i tërë. Ne duhet vazhdojmë dhe në kurse si nuk mund presim që diçka që është territoriale mund vendoset nga ana e qeverisë. Sigurisht qeveria do vendos ti sugjeroj bashkive. Dhe kurse se nuk mund të është një sistem që në këtë rast financohet nga Bashkia Shkodër dhe donatori dhe rëndësishme është që produkti që ne japim është konform ligjit dhe është konform standardit përcaktuar nga ministria. Ndërkohë, kryetaria Bashkisë Voltana Ademi ka shpjeguar edhe funksionimin e këtij sistemi. Sistemi të jetë web-based, që do të thotë është një sistemi integruar që funksionon në sistemin web, që është realisht lehtësisht kompatibël me sistemet e tjera, qoftë gjallë civile QKR me radhë, për të garantuar apo sistemet menaxhimit të sjellçave, për shembull, duke garantuar në rastin e komunikimit interaktiv të bazës të dhënave apo të informacionit të bëhet i mujtur. Zyrat me një ndales janë implementuar që herët në Shkodër, duke nisur me ofrimin e shërbimeve në Bashkinë e Shkodrës, më pas në Dajç, ndërkohë që synohet ndërtimi një rrjeti me të gjitha njësitë administrative, çka do të ishte një risi për Shqipërinë, duke renditur Shkodrën në vendin e parë për ofrimin e këtij shërbimi.